politike me nga ajo çfarë ata premtojnë. Dhe mua më duken goxha dhe ulta pëlqyeshmëria, mendimi pozitiv për liderët e rinj. Qartë. Që do të thotë që premisat për zgjedhjet e ardhshme janë ato që ne kemi parë edhe në rezultatet zgjedhore, që kemi goxha pompozitet përpara fushatave dhe fushatave elektorale dhe ditën e zgjedhjeve shohim një zhgënjim. Qartë. Dhe janë pikërisht besoj këto rezultate. Osman, ka shpresë, ka optimizëm në këtë pikë të 4 muajve përpara, se më pas dua që me shifra të ftohta dhe logjike të kuptojmë a ka hapësirë për ta. Përpara se t'ia përgjigje, mua më shqetëson vetëm 48.4% i Edi Ramës, që është mendim pozitiv në maj 2024, kur ka tre mandate në qeverisje, dhe më shqetëson vërtet shumë se unë nuk mbaj mend të paktën, jam shumë i ftohtë në çfarë po them. Një gjë që kam vlerësuar unë ishte mbyllja e këtyre lojrave të fatit, u hapën prapë dhe nuk di një koncesione, shumica atyre janë spak nën hetim. Po e nisë shëndetësia, arsimi, siguria në ditët e tyre më të zeza dhe nuk e di 48.4% si mund të ketë mendim pozitiv. Nuk diskutoj fare çështjen e sondazhit sepse sa kohë që është tre mandate në pushtet kuptohet fare qartë. Po ti je në terren, si ishe të rinjt ti në terren, të cilët kanë filluar të ndezin motorët njësoj si shiko, më të vjetrit. Duke ndryshe nga çdo herë më parë. Ka shpresë, ka frymë, ka diçka ndryshe këtë herë me çfarë lexon ti? Në takim me njerëzit, po, në takim me ta, në katërshja e të rinjve, e shikoj ndryshe nga çdo herë, nga çdo palëzierje të tjera ku kemi pasur garë, për shembull që ka qenë Patozi, ka qenë ish presidenti Topi, Kreshnik Spahiu, e shikoj më ndryshe këtë kaçën sepse në Shqipëri është konsumuar jashtëzakonisht shumë politik nga katërshja e parë, për cilën 34 vite janë aty, qëndrojnë aty gjithmonë dhe ka një etje e njerëzve, pra elektorati gri për mua është... Si? Ti lexon etje. Po, lexon një etje. Për të rinj. Për të rinj, sepse realisht ne kemi parë të zgjedhjet, asnjë parti politike në Shqipëri s'ka marrë 51% të votave, pra në zgjedhje lokale apo dhe në zgjedhje përgjithshme. Askush nuk i kalon këtë numër, çka do të thotë që një pjesë e konsiderueshme e njerëzve, për te atyre që kanë nikur, dhe nuk votojnë, sepse nuk përfaqësohen. Dhe unë do të dëshiroja shumë që të paktën sa kohë këta të ri deklarojnë se jemi, këta janë gjithë bashkë, e kanë kapur këtë vend, po e mbysin e tjerë, për te çdo ideje të tyre, pse mund mos ishim bashkë në një koalicion? Okay. Mendoj se kjo është forma, sepse që ndodhë dhe fundit. Ti mendoj që ka shpres për ta, po të bëhem bashkë e tjerë tjerë. Po bëhem bashkë e mendoj për te çdo ideje që ata kanë dhe 30 sekonda kam nevoj, sepse se cili prej atyre individve, që paktën Arlin Qori ka marrë dhe në zjetë e fundit një numër caktuar votash, Endri Shabani po ashtu, Agron Shejaj ka provuar që edhe i vetëm e ka thyer listën edhe pse me votat demokratësh, Adriatik Lapa është për të provuar, por secili me këta, me një ushtri të vetëm, duke garuar i vetëm, nuk ka çfarë i bën kësaj pjesës tjetër që çfarë ndodh. Se këta njerëzit mund të jenë 40% dhe 30% mendim pozitiv, por kur vjen fundi që shkojnë ke kutia votimit, shikojnë punën e tyre, pensionin, ndihmën ekonomike. Okay. Mos i themi të gjitha gjërat në fillim, të mundohemi të analizojmë hap pas hapi edhe të mbështetur në shifra.